97 kartonat të ngritura këtë të hënë në kuvend për ndryshimin e formullës të organizimit të partive politike në koalicione e ka vendosur opozitën për bal kalkulimeve elektorale për të zjedhur formullën e duhur për të mosquar dëm votat e saj. Në kampin opozitar, variantet që po diskutohen janë dy, partit të garojnë me kandidatë për bashkët në të gjithë vendin dhe hartimi i dy listave të ndryshme, pjesës së cilës do tjenë të ndare dhe partite e koalicionit opozitar. Alternativa e parë, e cila i grupon të gjithë partit aleatet të opozitës në një list, do të avendosë të partin demokratike për balë të një të zgjedhje si në 2017-ën, ku në kryet të listave, zhvendosi kandidatët e saj për të përfshirë aleatet, por një tjetër element mund të afavorizoj këtë formull, ndryshën nga 2017-a, e cila lidhet me hapin e listave. Mundësia e që gjithdo kandidat, pavarësisht renditjes në fletën e votimit, ka për të zhvendosur në list, i e për mundësin edhe përfajsuesve të partive aleate të renditura më poshtë në list të angazhohen për të mbledhur vota për të prodhuar mandate parlamentare. Një opcioni tjil shiet pozitiv dhe gëzon bështetin e partiz demokratike, e cila kërkon që gjithdo votë opozitare të qëndroj brenda koalicionit. Alternativa tjetër është opcioni që i grupon partit e koalicionit opozitar në dy lista. Kjo opcion bështetet nga disa prealatve të bashës, që krasë rënditjes më të lartë të kandidatve të tyre në lista, shojnë edhe mundësin që disa forcat të majta brenda koalicionit, si që është levizja socialiste për integrim, të mbledhin vota edhe nga socialist të pak nashur, zgjedhës të cilët në rastin një koalicionit të madhë nuk do të votonin për kandidatës djathës. Mundësia për kryimin e dy poleve brënda koalicionit do të cilë të një listë të drejtuar nga partia demokratike, brënda së cilës do të ishin edhe dy alatë që kanë zjerë gjithë një mandate në zgjede e kaluara, për dhe ju dhe përë, pjese këti koalicioni, pritë të jetë edhe LZK e partitë të tjera të së djathës. Teksa poli dytë do të drejtoj nga Levizja Socialiste për integrim, e cila do të ishte në një aleancë të natyrshme me agrarët agrondukës, dhe minoritarët e pbd së Vangjel Dules. Si pas aleatve, grupimi opozitarve në dy lista do të kryon të mundësin opozitës, të paracitej jo me 120 kandidat, por me 280 të tilë. Diri ndryshimet në kodin zjetor, të bëjnë rukëtimin dy javor me skuvendit dhe presidencës, ku me gjas Ilermeta ka paralemruar të rëzoj, ekspertës zjetor të opozitës do të vjojnë kalkulimet për të gjetur formulën që pritet i qoj drejtë rotacionit.